Disa herë që redaksia pamfleti ka bërë të ditur se Pupaci Klodian Zoto, administratori Edi Ramës dhe Arben Ahmetajt, në biznesin e landfillave Tirana Elbasanfier, ka vjedhur miliona me tenderet në Alp Telekom në vitet 99-2002, kur ishte kryetari i departamentit të prokurimeve. Pas çdo denoncimi, Pupaci Klodian Zoto i ka quajtur shpifje dhe nëpërmjet suflerëve të fortëve, që shpesh i vërsulte Tigri Ahmetaj, bëheshin kërcënime me gjyqe e jo shej si ato që i ka bërë vjollcës së Top Channel e Sandrit të TV Klan. Për ta bindur se ka dosje hajduti në drejtësi, po i publikojmë një dokument gjyqësor të gjykatës së Tiranës e gjykatës së lartë, ku faktohet se Klodian Zoto, gjatë ushtrimit të detyrës si kryetari tenderve në Alp Telekom, ka vjedhur miliona lek me falsifikime dokumentesh. Ja raporti pa koment për dy vendimet gjyqësore. Seanca e datës 3 korrik 2007 në Kolegjin Civil Gjykata e Lartë, paditës Klodian Zoto, Pajtim Ajazi, përfaqësuar nga vet avokati Klodian Zotos, i paditur Alp Telekom SHA dhe KLSH në mungesë. Objekti i padis, shfuqizimi i vendimit numër 28, datë 24.3.2004 të drejtorisë Alp Telekom për me kthim shume nga Klodian Zoto e Pajtim Ajazi. Gjykata e shkallës së parë Tiran me vendim numër 702, datë 14.2.2005 ka vendosur rrëzimin e padisë bërë nga Klodian Zoto e Pajtim Ajazi për munges legjitimiteti dhe të kthejnë brenda 10 ditësh, 24 shkur 2005 në Alp Telekom shumën e përfituar me falsifikim. Gjykata e apelit Tiran me vendim numër 138, datë 2.2.2006 ka vendosur prishjen e vendimit numër 702, datë 14.2.2005 të gjykatës Tiran. Kundër vendimit të apelit kanë bërë kurs avokati shtetit dhe Alp Telekom. Kolegji Civil konstatoi, paditësi Klodian Zoto ka qenë kryetari i departamentit të prokurimeve në Alp Telekom, akuzuar për shpërdorim detyre me pasoj përvetësim të vlerës 10.076 euro, duke abuzuar me kosto fiktive çmime tregu në tenderin blerje e sistemeve të rrjetit të mikrovalve, bërë në datën 26.7.2002, vjedhja është konstatuar nga auditi i KLSH-s. Ndeshkimi, Alp Telekom, me vendim numër 28, datë 24.3.2004, ka kërkuar në gjykatën Tiranë kthimin e vlerës 10.076 euro nga Klodian Zoto e Pajtim Ajazi, 5.038 euro secili. Gjykata Tiranë, me vendim numër 702, datë 14.2.2005, detyron Klodian Zoton e Pajtim Ajazin, me vendim numër 871, datë 3 korrik 2007, Kolegji Civil i Gjykatës së Lartë ka lënë në fuqi vendimin e gjykatës së shkallës së parë Tiranë, që konfirmon vjedhjen e bërë në tender nga Klodian Zoto dhe detyrimin e tij për të kthyer shumën e vjedhur në arkën e Alp Telekom. Në vijim do publikojmë kallëzim penal i bërë nga KLSH e Alp Telekom kundër Klodian Zotos me akuzën për korrupsion në vlera të mëdha me tenderët, por është pushuar nga një prokuror ende në detyrë, të cilit Arben Ahmetaj i ka punësuar gruan, vajzën dhe djalin në zyra të larta qeverie. Kush dhe me çfarë dokumentesh ja ka dhënë Klodian Zoto titullin avokat? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.